Mjenë keqë që të ditë fund vitit, mas keqë përpjekesh me menagju spitale dhe në shërbim të pacientave, e me dytëru me provoku këtë konferencë shkur për shtyp, dhe të reagojnë lidhje me një postim në rrjetet sociale, mi keqë interpretimin e një komunikimit mënsh mes një titularit e institucionit me shefat e shërbimit. Në vërtet, unë nuk e kam lecu, morë informacion nga mënyra se se është paracit dhe kush e ka paracit, por unë du të sharoj këtu medjat, edhe në përmet medjave të bajtë qartë gjithë popullin e Shkodrës, që shërbimin në spitalin e Shkodrës është nga dishmëri maksimale. Në vërtet, nuk ekziston asnjë urdhër, nuk ekziston asnjë kufizim për punën normale të spitalit. Mund të jetë një kontradikt, mos fjalës nuk ekziston kufizim me shprehjen që e kena përdorur aty, por kështu është një komunikim me drejtorit me dy shefat, mënyrë që të jemi sa më të gatshëm ose ta mirë menaxhojmë këtë situatë. Çfarë do të thonë me mirë menaxhu këtë situatë? Në gjithë botën, në prag të festave, qoftë në sezonin veror, qoftë para vitit të ri, ka një kufizim të ndërhyrjeve të planifikuara. Në kuadër të kësaj, ne përqendrohemi për mirë menaxhimin dhe të shtojmë gatishmërinë për festat. Të shtojmë gatishmërinë për festat, sepse unë me eksperiencën 30 vjeçar shoh që kena pas raste sidomos në vitin e ri me aksidente, me traumë, me fishe eksare. Pra, ne na duhet të përqendrohemi sa më mirë. Forcat njerëzore, infrastrukturën edhe materialet e mjekimit edhe tjenin nga dishmëri. Qose i referoh në periudhës që keni ledzu në shkres, bëhet fjalë për një ditë vetën, vetëm ditën e hanë, data 30, sepse 31 është fest, 1-2 fest, data 3 është pre-fest me vendim, që shtunë dhe ditë janë përshim, pra punë e duhet fillojnë normalisht ditën e me datë 6. Gjatë saj kohë, ne thash reorganizohna, bëjmë planifikimet tona për gatishmërinë për personelin mjekësor, cilën ne kena bërë listën dhe kena referuar te drejtoria operatorit ose te ministria, jemi të gatshëm me përballu këtë situatë. E vetmja gjë që për ditën e hanë operacionet planifikuara të mos zhvillojmë, por të mesim në gatishmëri, të mesim gatishmëri për ditë që në vijim. Me këtë du preps, sharoj edhe diçka tjetër, që në operacionet planifikuara, pavarësisht se kirurgjia në Shkodër ka një pjesë konsiderueshme urgjencet ose gjys urgjencet, të gjithë kësaj kohe asnjë operacion nuk pezullohet ose asnjë operacion nuk pengohet. Të gjitha ato pacientë që kanë nevojë për operacione urgjence, për operacione gjys urgjencë, nuk ka asnjë farë pengesë. Pra, ai që ka shkruar se ka postup, duke qenë edhe mjek, mendoj që me një bisedë thjesht ose me një interpretim më dashamirës mund ta kishte kuptuar që nuk ka asnjë farë pezullimi. As ka urdhër nga ministria, as ka pengesë në ilaçe, as ka pengesë në materiale të sterilizimit ose diçka të tillë. Është thjesht një komunikim mes në drejtorit me dy shefat që ne të marrim masa dhe të menaxhojmë sa më mirë periudhën e festave. Ndoshta vetë përkimi ose koincidenca datave të festave me i takon gati gjithë java pushim, kështu që të menu që një pjesë dhe administratës sa shpushim edhe ditën e premte, ne kena sugjeru që të planifikojmë ditën e hanë. Bëhet fjalë për një ditë, sepse ditë tjera janë të gjitha ditë pushimit.